Shqiptare! Përshëndes gjitha gratë që më tepërrin parukeri se sa në shtëpi. Përshëndes një shokun tim që shkon ke një perver që dhe e qef dhe i rregullo gomat. Me halle, pa halle, ne jemi fix fare ajte. Hoppa, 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 dori dhe hoppa, hoppa, kalojmë direkt e halle të popullit që vinte numri joni telefonit. E numri joni telefonit 069-333-313. Marim që këfrym se u lodhëm. Dhe e dëgjojmë. Shikoni pak rremën e shegjës. Kje vjen ujtën nga bardha një vim tu. Pa pasruar, pas një gjef usi në ujtën. Dhe shemet botit toka ku ikën toka komplet. I veta në përruat. Po t'i vini veshin me olësi videos. Do t'a shini. Shikoni qik. Roja ujtët, sot, ose do t'a di fare. Po të vazhdojmë akoma më tutje, shikoni rremën e bardhën, që është pastruar. Ande edhe të qezë e ka lem për turë për zotit. Bodit doj ka tokë, e pagon të atime e tokës. Shikoni që. Kjo është ajo komuna e Lumasit, Kutovës. Ja që atë bëjnë të për... Për shesim, bëjmë kaq vjetë, që bëhajmë dhe dhemë për ujtë. I pe, shkurre dhe barra dhe këqia që kishin pushtuar kanalet e Kutovës, odori. Po, i kam parë. Si lesha rapi ishte bërë aty. E di, e di, po ka një problemet madhë. Hë? Me bashkin Kutovë. Qa problem? Me kanalet. Kanalet dhe ata? Po, po, kanalet e trurit. A janë? Sa po zblokohen kanalet e trurit atyre dhe u lajmërojmë? E po zblokojni sa më shpejtë se s'kam faj banor dhe gjorë. Tani nga zona e Kutovës, kalojmë në Velipoj. Shiko, Dori, se sa europiane është bërë Velipoja dhe si mblidhen plerat në Velipoj. E shikon në këtë gjysë dumdumi, se nuk është asë dumdum, dhe këtë dumdumi mblidhë gjithë plerat e Velipojës. Nëse duhet thëmë, bravo i qofë për shpike në parë dhe dyta, po shqyre vla që i pastrojnë. Ore, shqyre, shqyre, dhe mbajni mirat të dumdumin, se mund të vinoj dumdumet u amari. Tani, nga Velipoja, Doro, shikoj pak të pamje që vin nga Vlora. Po këtu që ka? Për ditë, thot, për ditë nuk kemi ku të ecimë o vla, se vinë këta me makina dhe i parkojnë bitë trotuar. Po jam olaj, ke kolaj fare, policia ka kolaj, është Opel me targë AB 568DA. Po nuk është faji ati të Opelit. Po pëse më makina ka hyp vetë aty? Po është faji këti që ka dërguar foto në dorë. A, faji këti? Po blio një makina dhe tjo zelenama, borje dhe otë, njële du të bërë foto lartë dhe poshtë. Qa do më thojme, qa historie ishte ajo? Këto gjendje civile ke parasysh. Po pra. Ti ka lamajt i ke regjistruar, besi. Po, i kam regjistruar normal. Nuk ishte probleme në një që, nuk ishte. Aaaa! Sistemi, mirë punon dhe. Po, qka? Kurse zotnia? Po. Erdi i bëri gjitha të rrugë. Nga? E ti nga gardur. Nga gard. Nga Islanda, Doro. Islanda? Aty ku të ngrinë edhe... E qartë. Erdi të regjistruar dhe djalin. Ko në puqin e vogël. Po. Ta bënde shqiptar. Hiq, s'puno sistemi. S'puno sistemi, faqe. Unë që vëmë Gennar Cena, kam ardhë nga Islanda për të regjistru fëmijën tim këtu në gjendjen civile, në regjistrin kombëtar. Në që vënd? Në qytetin e Fushkrujës. Po? U bo 8 ditë që po shkoj qëto ditë. 8 ditë? 8 ditë rrjeshtë. Po? Që ku kam ardhë javën e kalume, shkoj pysë jo njerë, po disa herë në ditë, sa që edhe ato më thonë që... Por që shkoni, pysin? Pysim që a ka artë sistemi, më thonë që nuk ka sistem. Nuk përna sistemi komiterik? Po, nuk ka sistem. Nuk e di se që lidhje me shtetin që s'ka një... Nuk punon sistemi për të regjistru fëmijën në regjistrin kombëtar. Edhe, tani, kjo është problemi shtetit. Unë e prita një dit, 2 dit, 3 dit, 4, 5, 6, 7, 8, u bënë 9 sot, a kupton? Tani, a ka në zgjidhje?
alternative për këtë. Mirë që s'punon ka sistemi, po mu nëse unë, sistemi ndoshta vjen mas një muj, po e di që damet shkolosale më shkaktojnë mu, se imaginon do të. Ke prej biletën për të thyrë, ke për të gjithë? A është minimumi, damë ekonomik nuk diskutohet, po edhe damë profesionale, sepse unë punoj atje ku jam. Edhe ka morë leje për... Deri ku keni shkuar, keni vajtë drejtorin e përgjithshme të gjinë e cili, keni pjetur? Absolutisht kam qenë, edhe kam qenë edhe këtu ke Ministria e Brëndshme. Dhe qëfar të kanë thënë? Ishtë një dy goza aty që për ty pëshin qëmë qakis. A erdi shefi? Herën tjetër trokit ndërë se në nga trunë tona mendimet. Mi shefin dëshon. E kejtë e kështatë më dhjeta. Këtu jenë përgjigje? Ata thanë që nesër do rëgullohet, për sot. Po. Po sot, së rëgullohet akoma. Të një du një farë zgjidhje, sepse mbeta këtu. Plus, unë rëzikoj venin e punës ati. Gjo se ju dyja nuk posinën e mirë me më, unë këtu jam me një të huaj. Edhe do ankojmë dërë të kryetari do vete. Ne u interesuam pra ndërtorisë përgjithshme të gjendjeve civile këtu në Ministrinë e Brëndshme dhe ata na thanë se ka problem vërtet linja e internetit që nuk varet nga këta, po varet nga AKSHI-ja, është një institucion i cili përgjigjet për këtë dhe ka që të në kaluar dhe fjalët tuaja janë të vërtetë ato që thatë, por këtu nuk kanë një përgjigje të na thonë se kur do të ndodhë kjo sepse nuk janë këta përgjegjës. Problemi më mbodh është sepse unë nuk mund të udhtoj pa familjen edhe duhet pasaporta për fëmin që të udhtoj. Unë nuk mund të nëzirë, nuk mund të... A, për fëmin e vogël? Për fëmin e vogël, s'kam pasaport. Duhet të registru në registrin kombëtar, pas e del pasaporta. Të them drejten, unë që kam marrë Shqipëri, kam e zezat e ullin në të ardhë dheja, kupta, se duke kisha pasaport, për ndaj erda që nëzirë i pasaportën t'iki. Se unë nuk jam e mështetas shqiptar aktualisht, e kupton. Po dhe ju jeni fajtor? Por qëfar jam fajtor? A, vazhdoni të bëni fëmi. Aha. Të lutem, lidhni veten, kur të kemi një internet, do bëni ju fëmi ande. A. Edhe më vjen keq që ju nuk shkuqeni për këtë gabim që keni bërë. Të kërkoni falje? Po, pa tjerë. Të vi turp, dhe një farmase, të mos bëni fëmi pos patë me internet në Shqipëri. Ky është fëmija i parë? Ky është i dyti. I dyti. Mos vazhdoni më. Stop këtu, kur kemi internet, do u lajmërojmë ne të filloni. Okay. Dakor? Dhe të fitoni kohën e humbur. Dakor. Hamo çuna, linja për ju në studio, zgjidheni. E po hajde merë vesh, o vëlla. Po qa ka për të marrë vesh, ma? Tani, popullit, po. I bie tensioni. Po. Kurse gjendje civile, i bie sistemi. Po nuk është faj sistemit, mërdev. Po i kujtë është faj? Se ne këtë sistem kemi. është faj i këtyre. Këto, mërë vla. Kur du me bo fëmi, të marrë njërë në telefon, të pysin a punon, as punon sistemi. Në qofë se këto të gjëndje civili i thonë që punon, ti thonë grus, hajde, do bëjmë fëmi. Eksu po! Po ka gjithë pjesës, po me jo që... Edhe nuk lodheni kotë me një gjithë atë rrugë të vini në Shqipëri kotë. As lodheni duke bo fëmi. Tani, pa. Kam i lajmë të mirë. O, a e shqyqyrë. Për gjithë popullin e Kuçovës, që nuk e gëzonin do të atë parkun industrial, le të themi, që ishin hedhur miliona euro dhe hiç, ishte cop-cop, po, erdi si ankes, si video e thjeshtu të fiksi, por ajo video, shikojni. Në datë 29 maj 2024, Fixfare denoncoj gjëndin e parkut industrial në Kuçovë, një investim prej 2 milion euro. Në atë ko, Fixi faktoj se një pjesë e parkut ishte shkatëruar, kur investimi s'kishte kaluar as 2 vite nga prurimi. E parku Kuçovës, parku i bashkisë, shkoj. Nuk e vendorë fare. Shkoj, e shikë komplet kjo. Shkoj. Arë bashkje nuk vendorë. Bashkje Kuçovë nuk vendorë. Te bashkje kime. Në video të cilat më rritën redaksin tonë, bëj fjalë për pjesën ku jam unë aktualisht, ishte një pjesë trotuar dhe goma e vendosur mbi asfalt ishte shkatruar plotësisht. Në të gjithë gjatësinë e këtij parku, kjo pedonale u shkatrua vetëm 2 vite pas ndërtimit.
tenderi për rehabilitimin e të gjithë kësaj sipërfaqe kishte një emërtesë rikualifikimi parkut industrial në Kuçovë dhe kapte vlerën e 1.8 milion eurove. Me projektime, por edhe mbikëqyrje, ky fond shkoi në plot 2 milion euro. Pse u prishën? Pse u prishën? Se punojmë pa cilësi, se unë jam vetë mastora. Po çfarë ndodhi? Çfarë kishte? Ja ndodhi këtu se ata e odhën serën të nxehtë. Po. Edhe nuk pritën të tëftojnë sera, po odhën ata tjetër mbite. U shkëput fare, doli peta. Eshtë punuar pa cilësi. Ata nuk kanë qenë zanaci, për ata kanë qenë kotë për mua. Po bashkia mirë, mbajti më mbrapa? Bashkia ndjo, zvuri dorë fare. Kur ka përfunduar? Rreth 2 vjetë sa më shpejteshme që ka përfunduar. Cilësia e dobët e punës dhe kontroli dobët në dërësishtë, dhe dy palët, bërën që kjo prish para se të rëgloj që tash. 2 vjetë shkoj një investim të bëhet, është skandal, po këshu është kur s'ke administrim të mirë, leket shkojnë, se prapë nga kërës gjithë në dalë ato, jo se shpërëmi. Pas transmitimit të videove në emisionin Fix Fare, punonjës të një firme private, kanë ardhur dhe kanë filluar gryrjen e të gjithë pedonales. Që parë ka gati 2 vjetë, është brenda garancisë, ka pasur ca dëmtime fizike, për mungesë të mimatjes në anë bashkisë, të shi neve po bëjmë riparimet, kemi detyrim ligjor edhe moral. Këtë që konstatum, erdhët. Erdhët, po riparojmë. Ju kontaktoj bashkia, erdhët me iniciativën tuaj? Jo, erdhët vetëne. Pam këto, në për media, në thonë një shkoni, bëni këto, gryni, pastroni edhe. Tani ka qenë me mirëbajtje nga Fondi Shqiptar Zhvillimit apo nga bashkia? Se i përfaqësuesi tuaj kanë ardhur dhe bashkia dhe kryetari dhe ju është përuruar dhe ka kaluar me sa kemi parë dhe kronikat. Dëgjoj çikmo. Po. Ne marrim në dorëzim dhe quhet marrje paraprake. Po. Jo përfundimtare. Dhe marrja paraprake ku dorëzohen punimet dhe bëhet prerja e shiritjes të inaugurimit dhe quhet e marrë në dorëzim në mënyrë paraprake. Po. Të gjitha punimet për të garantuar standardet e tyre kanë një garanci dhe një afat kohor. 20, do të thotë që kjo është përgjegjësi e Fondit Shqiptar Zhvillimit të ndjekim gjithçka që fa ndodhë në parë, ajo është në garanci sa të plotësoj garantin përfundimtare dhe ku marrja përfundimtare e objektit kalon mirëmbajtje nga bashkisë. Disa javë më pas, në redaksin e emisionit Fix Fare, qytetarët e Kuçovës kanë sjell pamje të gjendjes pas rikonstruksionit. Ata falenderojnë Fixin për riparimin dhe thonë se nëse nuk do ishte denoncuar, dëmtimet nuk do të riparoheshin. Jemi këtu në parkun e Kuçovës. Park i cili u inaugurua para gati 2 vjetësh. Por një muaj pas punimeve, parku u shkatrua. Rrugicat e parkut u shkatruan. Bashkia e Kuçovës nuk i kërkon të firmas që të bënde punimet të parkut, sepse ishim brenda garancisë. Dhe duhej ndërhyrja e misionit Fix Fare, të cilët gjerasin sot i falenderoj, të cilët erdhën në Kuçovë para gati një muaj, dhe bëndë të mundur që firma të rikëthjet edhe njerë në park edhe të bëj punimet që shduken edhe në këto pamje, të bëj punimet që të rikëthjet parkun, rrugicat e parkut në gjendjen firdestare. Falenderoj edhe njerë emisionin Fix Fare, gazetarët, stafin drejtus, që jere në Kuçovë, dhe bëndë të mundur në parkut të kthej qytetarëve në gjendjen e duhur, në gjendjen optimale si duhet që të jetë. A cërcuni je! A kapsh puni je, bravo të qoftë e rregullove! Jo vetëm kaq, po ti me dash gjithë Shqipërinë e rregullo! Çfarë thua? Dhe jo vetëm Shqipërinë, po ti rregulloj gjithë Ballkanin. Po? Dhe jo vetëm Ballkanin, po ti rregulloj gjithë Evropën, bravo qof. Flumshin krah. Një sekondë. Është shumë punëtor. Po na rregullova unë. Si se rregulloj? Kush? Ora, unë nuk rregulloj dot banjin me shtëpisë time, do rregulloj. Fal, kush rregulloi këtë mua? E rregulluan ata që duhet ta rregullonin dhe bravo qof. Ah, mirë, më mirë. Po nese. Ankesën e bëm. Ah, po çrën si ka doro. Unë vetëm këtë kam. Çka keti më? Thënien e ditës. Hajde. Ja shikoje. Asa e bukur. Ah! Kam një hall, po një hall shumë të madh. Si ti kaloj në bank parat që kam në mendje? Si po si e?
Unë e bëj për ditë më apo? Se kalon? E di çfarë transfer të kam bërë ja. Vën, ë? Unë po bilet shif ke llogaria jote se të kam dërguar Lali 10,000. Mi hodhe? Për kalamaj. Po rop, ç'do ti haroj? Asnjë gjë. Dgjoj. Me që më ndihmove me parat e mendjes? Po. Unë do ndihmoj me një gjë tjetër. Me çfarë? Me çfarë? Me energjinë dorë. Energjinë po, se pa energji nuk ke çe do pasurinë. Dhe kjo energji vjen direkt nga Holanda, energjia e tetë së dyshit për trupin dhe mendjen.